Ditën e djeshme në ambientet e shkollës nëntëvjeçare të Kota Uxhit, nxënësit e klasave të para në bashkëpunim me mësuesit e tyre kanë organizuar aktivitete në kuadër të festës abetares, të cilët plot emocion kanë recituar dhe kënduar këngë të ndryshme duke i dhënë fund librit të parë, i cili ju mësoi të shkruajnë e të lexojnë, abetares.